E para, ne i qëndrojmë të palëkundur votimit historik në 22 korrik 2016 të ndryshimeve kushtetuese. Ne gjithashtu denoncojmë zhndrimin e asaj reforme nga cila prisnin shumë shqiptarët në Ramaform, në instrumentin kryesor të garantimit të pandëshkueshmërisë ndaj bandës rilindjes, që në 6 vitet e zbatimit të kësaj reforme e zbriti Shqipërinë 26 vende, sa i takon përkeqësimit korrupsionit në Transparency International, dhe shikoni kudo. Shikoni dhe rezultatet më të fundit të World Justice Program para 3 ditësh. Se ku shkon Kosova, ecën dhe përmirësohet, sepse përmirësohet demokracia, përmirësohet zbatimi i ligjit, dhe shikoni se si vazhdon pikjata e Shqipërisë. Ndaj ne, duke qëndruar besnik asaj reforme dhe pritmërive të qytetarëve shqiptarë shumë të zhgënjur, garantojmë se me vullnetin e ri politik, ne do të zbatojmë ashtu si kurse u vendos në Parlamentin e Shqipërisë, që të ketë i drejtësi të pavarur, që të ketë i drejtësi llogaridhënëse, dhe që drejtësia të mos jetë një bishtir i lindjes që e drejtë ajo sipas qefit saj, në asnjë mënyrë. Drejtësia i takon popullit dhe askujt tjetër. Për politikën e jashtme, do t'ju flasi zënë sekretari ambasador Nesho dhe kolegë të tjerë. Tre fjalë, do përmbushim çdo detyrim ndaj NATO-s me besnikri të plot, aq më tepër në këto kohë kaq sfidante. Së dyti, me Partinë e Lirisë ritmi i proceseve integruese do të jetë marramendës, siç ka qenë me kryeministrin Ilir Metën në vitet 2000 dhe 2001. Së treti, partneriteti strategjik me Shtetet Bashkuara do përmbushet në të gjithë elementët e vet dhe me të gjithë partnerët e tjerë europian. Së katërti, Shqipëria do të jetë faktori kryesor i stabilitetit në rajonin e Ballkanit dhe do të punojë ngushtësisht me të gjithë vendet e rajonit.